Zi për funi, zi për mi. Mjeshtri kojshikës numrin. Numrin e kojshikës e ke regjistru? Oj gru, mirëmëngjes. Njuni ka fjet me setër. Mirë dita, gjysa e ditës ka shku. Le bre telefon se maruve Candy Crush gjithë ditën e myte baterin. Telefoni jot është, pe moj ka baterin sa dush. Ka telefoni jem? Le telefonin tem. Apo don m'i rujt këta sy? Apo don mu qerru me ka krejt? T'vynë sytë për ma vonë. Le telefonin. Te e ki ekranin privatësi, zi për funi, zi për mi, zi anash. E, mos me t'i lexu mesazhet. Mos me mi lexu shoqnia mesazhet. E ke po në tavolin, që që zgatin kryt, krak me të lexu mesazhet. Po që mëra, ama telefonin, ama telefonin. Veç edhe një herë e lyp telefonin, për muri ta thej. O, peria jem, o ti e meriton një kafe me ta qitë, a pe do një kafe t'ëmël, a të? Qitë ma një kafe t'ëmël, se me telefonin tan, pehlim jam. E, ku e ke lu sheqerin? Sheqerin e ku marrë e kum shti qaty te krypa. Edhe kur të vinë mizat e lexojnë kryp e nuk e prekin. O, digitroni jem jete e meqme i, qysh ke menu mi mashtru mizat? Sikur ti, numrin e kojshikës e ke regjistru mjeshtri. Që i të thonë, që i të thonë në një vetën, në një vetën, ku e kum shkru numrin? Ja pash foton Viber me buzë qume. A, ja pas ka shit mjeshtri kojshikës numrin.